Prokuroria e Tiranës deklaron se është duke hetuar mbi vrasjen e katër protestuesve 13 vite më parë përpara kryeministrisë. Në komunikimin me mediat thuhet se është kërkuar ndihma e autoriteteve kompetente të huaja për të zbardhur vrasjen e Kuran dhe Aleks Nikës si edhe plagosjen e Fatos Mahmutajt, Sokrat Dodes, Erald Bishajt, Artes Dybelit, Ilia Qeskos dhe Ilia Papas. Pas vendimit të gjukatës së Strasburgut që e ka konsideruar krim shtetëror të pas bardur, akuzaj kërë qytetit shprehe se do të mbahën parasyshe dhe aktet e gjukatës europiane për të dreta dhe njëriut që ka lidhje me këtë procedim penal. Në më të esjarohet se në vitin 2020, prokurorët ja kanë kaluar dosjen policisë të tiranës dhe një vit për pas, kanë në rinisur jetime, po ashtu është kërkuar edhe hetimi audios gjatë ditës së protestës për para kërë ministrisë të publikuar ka gazetarjër tanë Hoxha, por në dushmite mara si Hoxha dhe familjarët të viktimës Alex Nikës Kanë deklaruar se materialin original do të adorzonin vetëm në spak, ndaj si se në funksion të jetimeve të zhvilluara prej prokurorit, është vendosur të bëhet vlerësimi dhe ekspertimi provave të sekuestruara gjatë këqyries në vendin e njarjes dhe këqyries së viktimas, duke ju drejtuar autoriteteve kompetente të huaja të cilive, për të cilëve, për shkakt të sensibilitetit dhe naturës të qështjes, është kërkuar konfidencialitet. Deklarata prokuroris vjen 13 vite pas vrasjes së 4 protestuazve dhe vetëm një dit pasi në ceremonin organizuar nga mazhoranca, u kërkua që dosjen ta marrë spak. Tashmë, edhe gjukata e lartë do të vendosë në datën 27 janar se cila prokurori do të ketë kompetencë për të zbardu një gjarën e 21 janarit ku 4 protestuës u vranë për para Kryeministrisë.